Që nga 21 nëntore, vetëm 2 maune me produktet të Serbisë e Bosnjë-Hercegovinës kanë hyrë në Kosovë. Në fakt, mjetet janë lejuar të hyjnë në shtet, tek pasi e kanë paguar taksën prej 100% të vendosur nga qeveria e Kosovës për produktet e këtyre dy vendeve. Në doganën e Kosovës thuhet se malli i importuar do të përdoret si lande parë, por shumë kamion u kthyen tek vendi i origjinës. Në pikën e kuftarën merdare, kemi rrëth 30 maune dhe manë që jemi detyruar të i kthejmë mrapa, përshka se dokumentacioni tyre për cedës, apo dokumentacioni për cedës i këtyre maune nuk ka qenë konform me vendimin dhe me vëzimit e marra dhe manë nga drejturia. Derisa, në përmarketje thonë se konsumatorët tashmë nuk përduan të blejnë produktet të Serbisë e të Bosnjë-Hercegovinës. Ka pasve desim, se dhe mas në artikujt e tyres përshkojnë tash, përvesim për cëllët janë artikujt e tyres si malin, vesh për produkte vendore tashkojnë të rësim. Ma dje qytetarët thonë se edhe nëse hiqet taksa, produktet e këtyre dy vendeve që nuk e njojnë pavarësinë e Kosovës, nuk do të blihen nga ta. Thonë se konsumatorët në përveti nuk i marë kur, edhe nëse i kthejnë këtu prapë nuk i marë servisë. Kemi zavetru me produktet tona, mirë është mi largu gjitha, në për gjitha dyqanës. Me gjitha të, ka qytetarë që kanë frikë se taksa e vendosur nga qeveria e Kosovës do të shkaktoj rritje të qmimeve. Taksa 100% është vendimi mirë në qofë se i marë për shamë dhe premtimet qeveria nuk i ngritë qmimet. Unë e sot këmë blje bëhë 40 centi bukë, au konë 3 aje. Ndonë se për 10 ditë hynë vetëm 2 ngarkesa me produkte, para vendosjes së taksës në Kosovë hynin 100 deri në 120 kamion në ditë me produkte nga Serbia e Bosnjë-Hercegovina.